Këto dhe ishin gjitha storjet të përgatitura nga gazetarët tona të programit të mëngjesit, kurse është koha të rikthehemi në studio dhe të bisedojmë me musafirin e dytë për ditën e sotme, është Janina Mehmeti, koordinatore e projektit Tesha Vesh. Mirëmëngjes Janina. Mirëmëngjes. Mirë se erdhe në programin e mëngjesit. Ju falenderoj për ftesën. Janina, sa kohë ka që është hap dyqani Tesha Vesh edhe nga ideja për ta për kjo nismë e për hapjen e këtij dyqani. Projekti Tesha Vesha tash ka pothuajse 6 muaj që ka filluar dhe po operon suksesshëm. Ideja ka qenë fillimisht e kryetares bordit të Fondacionit Aksioni për Nana dhe Fëmijë, Ardiana Bunjakut, e cila propozoi që të hapet një dyqan i tillë edhe në Kosovë, meqense këto forma dyqani të rrobave të dorës dytë janë shumë të përhapura dhe të zakonshme në vendet e tjera perëndimore, edhe në Evropë, në vendet tjera të Evropës, kështu që mendojmë ta provojmë një herë, ta testojmë si projekt, si ide, sa po funksionon, sa qytetarët e Prishtinës, anëtarët e komunitetit tonë po e pëlqejnë këtë ide, e sa po na ndihmojnë me bëhet suksesshme. Domethënë se na operojmë komplet në vullnetin e mirë të njerëzve që dhurojnë rroba. Domethënë na nuk blejmë dhe me boshitje, mi po vetëm pranojmë në formë donacioni edhe i shesim ato. Domethënë që nga Korriku e kemi hap dyqanin, tash kemi punsu, e kemi një punësuar me orar të rregullt, edhe po rritim, kemi dalë me lokacion të ri më të madh dhe gjithçka po shkon mirë. Po këto rrobat ku i merrni apo si mund të bëhen donator? Ti dhurojnë këto rroba, kush i dhuron? Këto rroba i dhuron gjithkush që ka rroba në shtëpi që nuk i vesh më, nuk janë të përmasave të duhuna ose thjesht kanë dalë jashtë mode për dikënd dhe dëshiron me i dhuru. Do të thonë, na jemi nisë me idenë që secila vajzë në garderobën e saj ka rroba që ka harruar me sa vite i mban aty, edhe ose i japim të familjarët tan ose çdo vit i grumbullojmë dhe pastaj i dërgojmë në familje që i njohim ose i përcjellim të meqtë tan për. Ose tek kryqëzimi ose tek tjerat. Pikrisht, kështu që na kemi fillu me pranu rroba prej secili qytetar që dëshiron edhe ka rroba me dhuru, edhe i shesim ato me çmime simbolike. Do të thonë është procedurë shumë e thjeshtë, proces shumë i thjeshtë. Është bënë një kriter për këto rroba për shembull, të jenë të ruajtura, mënyra, forma si dorëzohet. Forma si dorëzohet, kërkesën e vetme na e kemi që të jenë të pastërta. Ne ende nuk kemi, domethënë, makina larse ose pajisje të tjera që mundsojnë që na me i pastru rrobat. Ata kërkojnë prej qytetarëve që kur bëjnë dhurimin e rrobave të jenë në gjendje të mirë dhe të jenë të pastërta. Domethënë, kjo është qendër respekti. Po sigurisht. Do të thonë që të kenë respekt për neve, që punojmë aty, që udhëheqim këtë projekt, mirë po edhe për blerësin. Po me këto donacione, kush kënd e ndimoni? Të thot, cili ka qenë ideja ju, kënd të mbështetni me këtë ndim? Ky projekt është në kuadër të aksionit për nana dhe fëmijë, edhe është IDEU si iniciativ që me fillu në vetë financimin e projekteve tona. Në vend se të kërkojmë vazhdimisht funde nga donatorët të ndryshëm, atëherë na të kemi një burim të ardhunash që vetë mundemi me mbështet programet tona. Specifikisht, mbështesim 4 programe me fondet nga të hyrat e dyqanit Tesha Vesha, janë për programin e furnizimit me medikamente edhe pajisje për klinikën e neonatologjisë dhe ginekologjisë në Prishtinë, dhe më thonë me medikamentin e surfaktantin që ndimon në zhvillimin e mushkrive të bebe të lindura para kohë, edhe pajisjet në ndryshme për vitin 2017 do tjetë monitor kardiopulmonar. Dy projektet e tjera që i mbështesim me fundet e ngritura nga dyqani është qendra informuese për shëndetin e gruas edhe zhvillimi i transportit neonatal në Kosovë që do të jetë i pari i këtij lloji në vend. Po si ka shku deri tash? Deri tash ka shku jashtëzakonisht mirë. Domethënë ka te kalu pritshmëritë tona si për nga qytetarët që kanë dhuruar rroba, mirë, për njëjtën kohë kanë ble edhe shumë. Domethënë një me dyshje, një hezitim të vogël që kemi pas në fillim është se sa qytetarët e Prishtinës do të pranonin të blenin rroba të dorës dytë. Mirë, po nuk ka qenë as pak problem. Dyqanin e kemi mjaft të ekspozuar, është në rrugë kryesore rrugës për Gërmi. Edhe nuk është as pak problem për qytetarëve si durojnë ashtu edhe dublen, kështu që na është mundësuar të vazhdojmë operimin. Po më vonë janë bashkangjitur edhe dizajnerët në Tesha Vesh. Po. Si bëhen pjesë dizajnerët, pjesë e këtij dyqanit? Pjesë e dyqanit dizajnerët u bën si iniciativë e Arta Istrevit dhe Linda Baletës nga Empower Private Sector. Ato kishin një ide që nga bashkëpunime që edhe marrëdhëniet ekzistuese që i kishin me dizajnerët me kreatorët tanë në Kosovë, që të fillonim të organizonim javën e dizajnerëve ku kreatorë të ndryshëm, dizajner mirë, por në këtë specifikën e dizajnerëve hyjnë edhe kompanitë të tekstilit
që operojnë në Kosovë, që durojnë rroba, dhe të organizohet si një javë, ku ata japin donacione me vlerë shumë të lartë, se sa donacione që i pranojnë prej qytetarve, edhe njërë që në ndihmon që edhe ne të promovojmë dyqanin, jo vetëm si një dyqan të thjeshtë të dorës dytë, mirë po një dyqan me rroba që ka edhe të dizajnerve, mirë po me qëmime shumë të lira, në krasim ato se qka që të në atelier. Një garderob e dizajnuar prej një dizajneri kushton shumë, atëherë me qëfar qëmimi mund të marri në dyqanin e juj? Më duhet me marrë një shembull atëherë. Nëse një fustan, krenari Rugova dhuroj këtëherë, dëmë thënë gjatë kësa jave, ka dhuru pjesë nga koleksioni saj më i ri, dëmë thënë. Një fustan që kushton në atelien e saj rrët 170 euro, të ne do të kushtoj 40-50 euro. Kushtu që është një qmim 50% më i lirë. Mos më shumë. Si do mos tash për fund vitë? Për festat? Nëse nuk kanë bo enda zgjidhje se qka do të veshën për fund vit, për festat e fund vitit, atër është një ide shumë e mirë që të vizitojnë dyqanin edhe gjenë robat e duhuna. Faktikisht do të mbahet edhe java e dizajnerve të tesha vesh. Po. Cilë dizajner kanë marë pjesë, dheri tash cilë dizajner ju kanë marë pjesë, po kanë dhenë kontribut. Kjo është java e dy të dizajnerve që po organizojnë, fillon sot në ora 5:30, ku do të ketë edhe një koktel rasti dhe mirë presim këdo që do të na bashkohet në këtë koktel rasti. Këtë javë të dizajnerve, na është bashku krenare Rugova, Lia Stubla, me një donacion mjaft të madhë, Jetmira Bejtullahu, dizajnere e Renga Gjakova, Fetije Mehmeti, Njom Zaluci, me kapela shumë të bukra, dhe Solidi, me këpuc. Këpucat janë vetëm për meshkoj edhe për fëmi. Ka pasur e thema herët edhe kompanit të tekstilit e këto. Ka pasur dritash dhe të donacione dhe prej këtyne loj kompanive dhe prej cila kompani ka pasur donacion? Dritash kemi pranu një donacion prej 10 pakosh prej së sprintit, dhe më thënë për trenerka të reja, komplet të reja, dhe më thënë kanë qenë donacion shumë i veçantë për dyqanin Tesha Vesha, i parit i këti loje. Pas së sprintit, pranuam donacionin nga Solidi, dhe më thënë 60 pal këpuc të cilësis më të lartë për dyqanin Tesha Vesha. Për dyqanin edhe për ata gjithë interesuarit që dojnë t'i blejnë dhe të bëhen ma të palë këpucë. Po, në dyqan, dhe të botë, ajo seleksionimi i robave, dhe të i keni dhënë rëndësi edhe mënyrës seleksionimit, mënyrës reklamimit e aty në robave, se si i reklamoni, i vendosni. Kjo që është estetike? Po, sigurisht. Na pranojmë donacionet të majshme gjdo dit. Kështë që është pak fështirë që... Na mundohme që gjdo dit, dhe më thonë, donacionet e reja që vinë që të vendosen, që të ekspozohen, njërë që klientët, nëse janë klientët e njëjtë, apo tri të kenë një variacion sa matë matë robave për me zgjedhe dhe me ble. Mirë po, java e dizajnerve është pikrisht për këtë arsye që të ekspozohen produkte tona më të mira. Në më thonë se nuk jam vetëm dizajnerët që dhurojnë robat të reja, po të mirë, mirë, po kemi edhe nga qytetarë. Përsa unë kemi gjëmsut që është dhuru i ri nga Zara, me që mëmë ende e ka etikete 100 euro, ndërsa të ne blehet me 10-15 euro. Kështu që ka edhe robat tjera që i ekspozojnë vazhdimisht në kukula ose në varset të tjera, mirë, po në javën e dizajnerëve, dhe më thonë kemi një kujdes më të veçantë që të kemi një ekspozim më të lartë, robat më të përzgjedhuna. Po fustanet, ka fustane edhe për festat e fund vitit ashtë që mund t'i bëjnë zgjidhjen, zgjidhjen edhe zgjidhjen të dyat. Po, fustane kemi shumë. Si në mos tash prej donacionëve të dizajnatoreve tona, shumica janë fustane në fakt. Kemi disa bluza, majica, edhe jashtë përzgjidhjes të fustaneve kemi këpuc edhe kapela. Mirë po, fustanet i kemi me që dominojnë dyqanin tonë. Dhe thotë përveç fustanit, mund të ablesh edhe një kombinim të tërë. Po, sigurisht. Nëse danë. Po, sidomës edhe kreatorja Shema Sahiti, ne ishim në dyqan të kësa po regulojnë të ushtunim, ajo rastësisht erit nga vizitoj dhe bëri një donacion në moment fundit, dhe më thënë edhe ajo njëhet si dizajnatore që bën fustanat të mbrëmjes maturës, kryesisht edhe fustana për raste ose për dasma, ose për koktelet ndryshme, kështu që edhe fustanat të tilë do të gjendën gjatë kësa jave të modës. I shohëm edhe pamjet, Janina, pamjet nga dyqane,
ekspozimi, kjo është me siguri nga ndonjë dizajner. Po, kjo është Drenusha. Drenusha Gjara. Në javën e kaluar të dizajnerve ka qenë donacja nga Drenusha Gjara. Kjo është nga Bes, ateljene ka në New York, e cila e dhuroi komplet koleksionin e saj. Merakon? Merakoni është shtëpia e prodhimit të fustanave në Gjilan, një shtëpi tjetër e tekstilit, edhe Ylka Brada. Sot janë disa nga emrat të dizajnerve që të ne njën. Këto janë edhe sprinti, po. Kjo është një lloj donacioni prej këtyre dyqaneve tjera, do të tekstilit, këto që së kanë... Sprint, po, bëm prodhimin qepjen po. E... të branqë. Këto janë donacioni ka së sprinti që po isheni tani, do të thënë trenerka të ndryshme, këto që vinë si jelek të ndryshëm, kanë qenë, dëmë thënë, 10 pako donacion të robave të reja nga së sprinti. Janina, të kujtojmë edhe njëherë, kur do të mbahet sot në sa ora për gjithë të interesuarit? Kush dhe që do të nabashkohet dhe është interesuar, sot prej orës 5:30 në dyqanin Tesha Vesha, dyqani gjendet rrugës për Gërmi, të eshtë dyqani i Lalloshi Couture. Java dizajnerve do tjetë deri ditën e premte në orën 6, mirë po nuk mund të premtojmë që nuk do të qiten robat e dizajnerve para ditës premte. Mosu vononi shkoni t'i bleni, njerë, bëni zgjidhjen për vitin e ri dhe për festat tjera që janë pun vetë. Janina, të falenderoj shumë që ishe pjesë e programit të mëngjesit, edhe ju përgëzoj për këtë ide shumë të mirë dhe për këtë pun që përboni për këtë bamirësi. Falenderit, shpresojmë që sa do pakt kemi një ndikim në projekte të cilat i zhvillojmë, të cilat ky dyqan i mbështet, edhe shpresojmë që qytetarët vazhdojnë të jenë të interesuar, të na mundsojnë të vazhdojmë punën. Faleminderit edhe njëherë. Miq të dashur, kështu për të gjithë të interesuarit, Janina i dha gjitha informacionet, ai përket javës së dizajnerëve, ju të interesuarit që sot nuk e keni bërë ende zgjidhjen dhe zgjedhjen për festat e fundvitit se çfarë do të veshni, atëherë keni mundësinë Janina të gjitha informacionet vetësa po i lansoj i tha. Dhe kështu erdhi fundi dhe programi të mëngjesit për ditën e sotme, kurse unë sum të ndahem nga ju pa i falendëruar gjithë ata që kanë mundësuar që sot të ndihem shumë rehat, ai është butik ku Arsenal, me veshjet e tyre, po ashtu dhe salonin Merita që është përkujdesur për pamjen time, dhe Event Dekor që është përkujdesur për dekorimin e studios tonë. Kështu lëm ta kemi nesër në orën 7:15 minuta, deri atëherë kaloni mirë dhe ju ftoj të qëndroni me programet e televizionit Tribuna Channel. Kaloni mirë ditë mbarë.